Prej 4 majit, Shqipëria është mikpritësja e stërvitjes më të madhe ushtarake që ka ndodhur ndonjëherë pas luftës së dytë botërore në Evropën juglindore. Mira trupa u dislokuan në vendin ton ose e kaluan tranzit për të formuar ombrellën e një stërvitje historike të forcave të NATO-s të udhëhequra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Albania's role in NATO is more important than ever. Albanians have fought alongside us, kra per kra, in numerous conflicts around the globe. We will never forget your sacrifice, and we will always be grateful that when America needs you, when your allies need you, NATO is there and Albania is always at our side. We know your bravery, and we're honored to call you our ally. Second, Albania is a special place and a strategic location. As an alliance member, Albania offers an important foothold that can enable NATO and the United States to respond to regional contingencies and crises quickly and effectively. Në të njëjtën kohë, në Shqipëri në 7 bazat e saj ushtarake dhe në të njëjtën kohë në 12 shtete të tjera, trupat ushtarake u stërvitën, dhanë dhe morën eksperiencë në organizimin më të madh që pas një muaji quhet sukses. As has been stated before, DefenderEurope21 spans over 30,000 soldiers, sailors, airmen, and Marines from numerous NATO allies and nations, well over 25 countries. And its purpose is to test our mettle in the full gamut of experiences that we engage in the military. And throughout DefenderEurope21, we'll take a look at what's called joint forcible entry. We'll improve our integrated air and missile defense. We'll engage in live fire exercises, and we'll culminate with a command post exercise. And those events force us to improve our muscle and our intellect. But at the end of the day, we hope and we know that we will improve our readiness in all domains. Thank you for having me. I think, first of all, the exercise is a huge success for a number of reasons. The biggest reason is that Albania has never hosted a military exercise led by the US Army before, and this is the largest military exercise in Southeast Europe ever. So we went from never hosting an exercise before to hosting the largest exercise ever, and Albania was one of the largest host countries in the entire exercise. There were up to 6,000 soldiers in the country that either trained and operated in Albania or just used Albania as a transit country. That in itself is a huge undertaking, logistically, bureaucratically, tactically. We were able to learn a lot in the planning process, and so far everybody's been very, very happy. Ishte gjëja më e mirë që stërvitja Defender 21 ndodhi në territorin e Republikës së Shqipërisë. Të njëjtat arsye ka të na shërbyer të certifikuara, të vlerësuara tashmë bëjnë stërvitjen Defender Europe 21 për forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë, por edhe për Shqipërinë e tërësi, pasi ka pasur një sër institucionesh që kanë ndërvepruar për të mundësuar këtë sipërmarrje të madhe, është një sukses. Përmenda jemi në ditët e fundit të stërvitjes, po ajo që kemi provuar deri tani për veten tonë, për aleatet, por edhe publikun e gjerë në ndërveprimet që kemi patur përmes ditëve të hapura, kemi provuar se jemi të gatshëm për të përmbushur misionin dhe detyrat, dhe objektivat e stërvitjes janë përmbushur me sukses.
this year, Defender-21 shows that it's at the highest it's ever been, and that this is just the beginning. So Defender-21 is a historic exercise. As I said, we've never done anything like this before. It has been a huge success, and it's the beginning of a steep cooperation path together over the next several years. Albania has offered to host Defender-23 and Defender-25, and Albania has committed to sending Albanian soldiers to Defender-22 and 24. And I note that Defenders 22 and 24 will not take place in Albania. They'll take place in Northeast Europe, typically Poland and the Baltic states. But for me, it's very, very important, very significant that Albania has offered to host and offered to participate outside of its own country borders. Participating outside of your country borders is actually sometimes a little bit harder than participating inside your country borders, because you have to logistically take your forces, move them to another country and support them there. Doing both of those activities, hosting and participating abroad, shows a level of complexity that we haven't seen before, and will help us build our readiness levels together and help us develop our NATO interoperability together. I say that this is the highest ever, but we also can't forget that Albanians have deployed alongside us in very difficult places, Iraq, Afghanistan, and that Albania continues to offer to fight alongside us shoulder to shoulder. So it's an exciting time to be here. This exercise demonstrates how excited we are, and also demonstrates that this is the beginning of an even more exciting time to come. Kamera 31 minuta ndoshin një ditë trupat e vendosura në bazën ajrore të Kuçovës, e cila së shpejti nis rikonstruksionin për të kthyer në një bazë taktike dislokueshme e NATO-s. Por si e lexon një ushtarak shqiptar këtë ngjarje që do të transformojë bazën ajrore shqiptare? Më pak se 2 vjet më parë, baza e Kuçovës e fitoi këtë drejt për të vendosur në listën e bazave taktike, dhe përmes një agjencie të NATO-s tani më pritet të fillojë investimi për kthimin e bazës ajrore të Kuçovës në një bazë ajrore taktike që do t'i shërbejë aseteve të ajrore të aleancës për stërvitje, por edhe në rast të një krize të mundshme në rajon apo kudo që të jetë. Modernizimi i bazës Kuçovës përfshin kthimin e kësaj baze, një bazë, siç e përmenda, operacionale, por të nivelit taktik, dhe ju krijoi mundësinë 6 avionëve gjuajtës të lehtë dhe 2 avionëve transportit të lehtë të operojnë në bazën e Kuçovës 24 në 7 për gjatë gjithë ditëve të vitit, por kuptohet sipas nevojave për stërvitje ose në rast të operacionesh. Baza ajrore e Kuçovës u gjallërua këtë fillim vere 2021 për shkak se qindra trupa amerikane dhe shqiptare në kuadër të stërvitjes së përbashkët Defender 2021 bashkëpunuan në këtë bazë ajrore të Kuçovës për të kryer operacionet së bashku. Ky ishte një shans i madh për ushtrinë shqiptare për të fituar kapacitete të reja, për të stërvitur më mirë, për të fituar aftësi që i shërbejnë mbrojtjes së paqes dhe stabilitetit, por edhe sigurisë në operacione shpëtimi për popullsinë civile. Forza speciale. Kjo stërvitje është një gjë shumë e bukur. Këtë bashkëpunim është diçka që kam planifikuar prej disa muajsh, edhe tani që po realizohet është diçka shumë e rëndësishme për të dy kombat. Jemi shumë të kënaqur të jemi këtu, edhe jemi shumë krenar të punojmë bashkë me shqiptarët.
Gjithçka nisi në 4 maj në portin e Durrësit, kur 3 general me 4 yje, siç në gjuhën e ushtarakëve thuhet me solemnitet, u mblodhën në të njëjtën kohë, në të njëjtin vend, në portën hyrëse të Shqipërisë së vogël, që mbetet ambicioze për të pritur stërvitje të tjera të këtij lloji. As I've been saying, we had a number of visits during the exercise. On the 4th of May, we had a Distinguished Visitors Day in the port of Durrës, which was attended by 3 4-star generals. That, in my experience as an Army officer, is very, very rare to have 3 4-star generals in one place at the same time. That in itself signifies the importance of Albania's role in Defender-21. The generals, at the conclusion of their visit, were extremely positive about how things have gone in Albania. Since their visit on the 4th of May, we've had a number of other generals visit, and of other commanders visit, and they've all been hugely positive about the Albanian logistical preparations for the exercise, about the tactical proficiency of the Albanian forces in the exercise, and of course about Albanian hospitality. They're all blown away at how beautiful Albania is, how friendly the Albanian people are, and as I said earlier this week, they're very much looking forward to coming back in the near future to continue on and build the momentum from this training. Toga jonë është atashuar në një nga kompanitë e policisë ushtarake amerikane. Dhe kjo është një eksperiencë dhe një përvojë që për sa i përket policisë ushtarake do i vlej në punën dhe në profesionalizmin që neve kemi. I just attended the the morning update brief, which was provided to both the US MP commander and the Albanian MP commander at the same time. So, as a starting point, very, very positive that they're receiving the information and update brief at the same time. That in itself shows a high level of cooperation and interoperability. The briefing itself was very positive and specifically hit on the point of cooperation and the point that, of course, Albanian MPs learned from their American counterparts, but the American MPs learned from their Albanian counterparts. I feel fully comfortable to work with the Albanian soldier. I think it's a great opportunity. It's the first time for me in the army that I've been working with another country. My soldiers, they're also enjoying this opportunity. Also, I think it's great because this will create bond between the countries and a strong relationship that in the future we'll have more opportunity to work together hand to hand. Trupat me kombësi të ndryshme mbritën në Shqipëri me një mision që për ta mori kuptim të dyfisht. Jo vetëm se realizuan stërvitjen, por zbuluan një popull që u dha mbështetje dhe mikpritje. Për forcën armatosur nga ana tjetër ka qenë mundësia artë për të provuar aftësitë e saj logjistike në një farë mënyre për kryen operacione të pritjes dhe shoqërimit të aseteve dhe të trupave nga portat hyrëse në drejt destinacionet e tyre përfundimtare, qofshin këto rajone servitore brenda vendit apo në kufit e Republikës Shqipërisë për të vijuar më tej transportin, rrugtimin e tyre në sajte servitore të vendeve të tjera.
So the first thing to understand is that DefenderEurope21, or Defender as a word, is an umbrella moniker or naming convention for a series of smaller exercises. So one of the exercises was immediate response. When we saw ships come into the port of Durrës and logistically bring equipment into the port, and when we saw training at Biza training area, that was part of immediate response. Here at Kočova Air Base, there have been 2 exercises. There has been Astral Night, which was an Air Force-led, US Air Force-led exercise. It was a simulated exercise with planes in the sky, and as part of that exercise, we had a Patriot air defense artillery battery here at Kočova Air Base. And then another exercise is Saber Guardian. Saber Guardian is intended to simulate the next phase of the exercise, so immediate response brings the forces in, and then they go into the fight for Saber Guardian. And Saber Guardian with the MPs is what's occurring right now here in Kočova. All these exercises fall under DefenderEurope21. As I said, that shows the level of complexity. There's a number of sub-exercises, and within Albania, again, first time hosting an exercise like this, it has been very complex because we've done the exercise at a number of different sites. So we had a logistics life support area here in Kočova. We also had one in the Navy HQ in Durrës, just south of Durrës. We used the port of Durrës. We used Biza training area, which is out east of Tirana near Shëngjërgj. We had helicopters at Farka Air Base, just in Tirana. And we had a multinational CIMIC center at Pasha Liman Naval Base in Vlorë. It's quite uncommon when you host an exercise for the first time to be that ambitious and to try and logistically plan events at so many different sites. And it would have been quite likely for something to fail or something to go wrong. But as I said, everything has been a huge success. We've demonstrated that Albania can simultaneously host a number of complex activities at a number of different sites. And we're very, very pleased with that. Nga pikpamja operacionalitetit dhe gatishmërisë, ka qenë mundësia për të testuar gatishmërinë dhe operacionalitetin ton, mundësia ardhë për të testuar ose për të përmirësuar ndërveprueshmërinë ton me aleatët. Në çdo rrethanë, ne nuk asnjë veprim nuk kryhet vetëm tashmë sot, as në rrethana të tjera jo më ushtarake, ne veprojmë për krah të tjerëve. Dhe mënyra më e mirë për të arritur qëllimin është që kur je krah të tjerëve të kesh të ndash procedura, teknik dhe metoda operimi të njëjta. Këto metoda ka patur mundësinë Forca Armatosur t'i testojë dhe t'jetë e gatshme që në stërvitjen e radhës, në detyrën e radhës të jetë më ndërveprueshme, gati më shumë se ç'është për të kryer operacione dhe për përmbushur misionin e saj. Por ashtë kjo stërvitje e lidhur me ngjarje aktuale në botë. So as I said earlier this week, this exercise is not a response to anything that is happening in the world right now. We have been planning this exercise for several years, and this exercise is part of an exercise series that is scheduled to occur every year for the next several years. So it is not a response to anything. Military commanders like options, military planners like options, and military commanders don't like to do something in the real world for the first time. So in these exercises, we try and enter Europe through different strategic locations, of which Albania is one, to demonstrate that we can logistically move in complex environments, and in the event that there is a real world contingency or crisis, could be combat operations, could be a humanitarian crisis, that we have tested those logistical links previously. So we're very, very happy that we successfully entered through the port of Durrës, and later in June we'll demonstrate that we can exit through Durrës, because if there were a real world crisis, it would not be the first time that we're doing that. So for me, the significance
This is a very significant exercise, but the significance of this is that we're trying something new for the first time, we're giving commanders options, and we're highlighting all the opportunities in this part of Europe, and specifically in Albania. Stërvitja ofroi edhe një dimension tjetër, ato pamje që shpesh publiku në Shqipëri i ka ndjekur në filma. Tani më kishte mundësi t'i shihte drejt për drejt, nga afër në sheshin Nën Tereza në kryeqytet. Speciale të regjimentit operacional special me helikopter Cougar të forcës ajrore. Ky është një demonstrim simbolik i bashkëpunimit dhe ndërveprimit të ngushtë operacional midis forcave ushtarake shqiptare dhe amerikane. Informacionet e këtyre luftarake afrohen për deportim në objekt duke eliminuar roret që ndodhen jashtë. Veprimet e forcave speciale kryen të koordinuara me trupat komando, ku pas hedhjes militar, ato kryen detyrën e sigurimit të perimetrit, duke lejuar forcat speciale të operojnë të sigurta brenda në objekt. This is my first time in Albania. I think it's a beautiful country. It reminds me a lot from where I am. And the people from Albania, they are very warm. Kam shumë dashuri për Shqipërinë, është shumë vend i bukur. Bregdeti, malet, gjitha ato edhe njerëzit janë shumë të këndshëm edhe janë shumë mikpritës. Kam shumë dëshirë të vi përsërit edhe të kaloj më shumë kohë këtu. Brenda bazës Kuçovës, që është thash bazë logjistike, zhvillohet një stërvitje ndërkohë, ose një nga stërvitje që të paketës DefenderEurope21, që është e koduar Cyber Guardian. Forcat armatose të Republikës Shqipërisë në këtë stërvitje marrin pjesë me informacion të policisë ushtarake. Lufta në tërë spektrin e saj ka elemente të luftës, por ka elemente dhe sigurimit të prapavijave të saj, dhe policia ushtarake në këtë rast, në bashkëpunim me policinë ushtarake të ushtrisë amerikane në Europë, organizojnë operacionet e ndalimit të elementeve që veprojnë në prapavijat e forcave tona për të neutralizuar veprimin antiligjor ose përkundër forcave dhe operacioneve tona në terren. Si e vlerësojnë nga pikëvështrimet e tyre ekspert dhe njohës të mirë të çështjeve ndërkombëtare, stërvitjen ushtarake që po mbahet në Shqipëri. 31 minuta u kërkoi 2 komente ish ministrit i jashtëm zotit Pascal Milo dhe ekspertit Akri Qipa. Në radhë parë, aspekti politik i stërvitjes ushtarake është shumë domethënës, sepse dëshmon një aleancë politike që është në fuqi dhe që ushtron autoritetin e vetë në teritorin e njërit prej aleatëve të NATO, si që është Shqipëria. Rëndësia e dytë është në aspektin geopolitik. Shqipëria është pjesë e vendeve të Ballkanit Perëndimor, vende të cilat në disa prej tyre janë anëtare të NATO-s. Është një rajon ku janë rigjallëruar tendencat dhe rivalitetet e fuqive dhe të tjera të mëdha, ka një përshpejtim të ritmeve të ndërhyrjes, përjedhoj mesazhe që përcjell kjo stërvitje shumë e rëndësishme ushtarake, është që Shqipëria së bashku me vendet e tjera anëtare të NATO-s në Ballkanin Perëndimor janë avamposte të sigurta dhe të garantuara të një sigurie për të gjithë Ballkanin Perëndimor. Është padyshim një iniciativë shumë e madhe ushtarake nga e NATO-s, një angazhim i konfirmuar i prezencës së NATO-s në rajonin tonë, në Europë në sensin më të gjerë, por në rajonin tonë specifik.
ka dy elemente kryesore mbi të cilat ndërtohet DefenderEurope21, që është gatishmëria e NATO-s për të adresuar, për të lançuar iniciativa ushtarake në zonat ku mund të ketë kriza të ndryshme, dhe elementi i dytë është ai i bashkëveprimit ndërmjet anëtarëve të NATO-s për të rritur kapacitetet ndërvepruese të vendeve anëtare. Është shumë e rëndësishme sepse të gjithë kjo iniciativë është fokusuar në dy rajone kryq, sikurse është Ballkani dhe deti i Zi, janë dy rajone të cilat kanë probleme për shkak se janë më vulnerabël nga faktorë të ndryshëm, nga fuqitë të huaja malinje, janë më të dobët për shkak të kohezionit social që kanë dhe për shkak të disa konflikteve të mbartura nga e shkuara dhe që mund të përdoren nga fuqi të tjera, fuqi revizioniste si Rusia, ose fuqi të cilat kërkojnë një lloj impakti të ri, sikurse është Kina në këto rajone. Është shumë e rëndësishme që kemi një angazhim të tillë për shkak se konfirmon se në radhë parë gatishmërinë e NATO-s për të qenë prezente, gatishmërinë e NATO-s për të aktivizuar në raste krizash, por dhe mbi të gjitha gatishmërinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës për të angazhuar për sigurinë dhe paqen në këto rajone specifike, Ballkan dhe det e Zi, por edhe në sens më të gjerë për sigurinë e Europës. Stërvitja që po përfundon është në të njëjtën kohë edhe një mesazh solidariteti në planin njerëzor për shqiptarët, të cilët kanë pritur gjithnjë një mbështetje dhe një inkurajim për ta dhe për të ardhmen e tyre prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Defender 2021 do të përfundojë më 9 qershor. Stërvitja regjistroi një angazhim rekord të trupash ushtarake që eksploruan një sër ushtrimesh nga deti, toka dhe ajri, për të rritur ndërveprimin dhe performancën e komandave ushtarake, në rastet kur ata thirren për të zgjidhur kriza. Për mua është befasi që jam këtu si ushtare amerikane, sepse unë kur s'kam qenë në Shqipni përpara. Mirdita, unë jam Valdita Mehania, unë jam nëntëgere e Gardës Kombëtare të Alabamas, edhe jam pilote për Black Hawk helikoptera. Zgjedhja për kursin e pilotit më erdhi thjesht rastësisht, duke qenë se dhe mërimi më bën në forcë ajrore e pash si mundësi për të ardhmen time në karrierën ushtarake. Ju kom bashku ushtrisë amerikane sepse ushtria amerikane, sidomos Amerika, ka ndihmu popullit shqiptar shumë, sidomos Kosovës. Duke qenë se dhe ambienti pjesa më madhe mbizotron burrat, të them të drejtën, mbështetja që kam gjetur këtu dhe kurajo që më është dhënë ka qenë maksimale. Për mu ka qenë shumë rrugë e gjatë. Tash 19 vjetë, derisa që më ardh këto, ajo kanë shumë rrugë e gjatë për mu. Të them të drejtën, presioni është goxha i madh, por unë kam ardhur me synime të qarta dhe dua që këtë hap që kanë ndërmarrë të dërgoj deri në fund. Mos u dërzo, se është ja ka vlerë. Faleminderit që ishit sonte me programin 31 minuta në Radio Televizionin Shqiptar. Na ndiqni në kanalet tona në YouTube dhe Facebook të programit 31 minuta. Të tjera histori do të pasojnë me këtë program, ndaj na ndiqni, qëndroni me ne. Ju faleminderit për vëmendjen.